Mister, u rime por arritje në dy objektivave, si për kualifikimin, por edhe për vendin e parë në grup. Grazie mille, grazie. Faleminderit shumë. Come si sentite adesso? Si ndiheni tani? A jeni shplodhur nga festimet? Un po' di tutto, due. Rilassato, certamente, dopo... Pak nga të dyja, ish plodhur nga rezultati, sigurisht, dhe i lodhur pasi 3 muajt e fundit ishin shumë të vështirë për para arritjes së objektivit. Shqipëria në Euro 2024, tani më në një gjykim më të ftohtë, si ta vlerësonit këtë arritje të kombëtares sonë? E mahnitshme, e jashtëzakonshme. Të kualifikohesh në Europian një ndeshje përpara se të përfundoj grupi nuk është e lehtë. Ju personalisht keni shijuar shumë suksese në karrierën tuaj. Çfarë do të veçonit si speciale në kualifikimin me Shqipërinë? Punë, shumë punë e bërë, si unë ashtu edhe nga stafi, me rezultate shumë të mira. Unë jam kështu, njerëzit janë afër meje duhet punojnë që të shkojnë për para. Unë kam lindur në San Paulo, një qytet që nëse nuk ecën për para, të vrasin. Kulturën e punës e kam. Në një grup me Polonin dhe Çekin, në fillim menduam se do të vuani me to, por në fund na bën të vuaj Moldavia dhe i shujt Faroe. Cila ishte ndeshja më e mirë dhe cila jo? Sa i takon konstatimit të parë, kur ti ke përballë një skuadër shumë të fortë, më të fortë se ty, si Çekia dhe Polonia, nuk ke nevojë të imponohesh shumë fort në futboll. Ti mund të jesh aktiv të luash me kundërsulme, ti përishësh punë dhe të shqetësohesh vetëm për mbrojtjen. Por kur ti ke përballë një skuadër që është më e dobët se ty, ti duhet luash përpara, të vraposh, të ecësh, të sulmosh, të krijosh raste. Dhe nëse ata pastaj mbyllen në mbrojtje, na vën vështirësi. Ci metti un po' in difficoltà. Secondo me la gara più non perfetta, ma che abbiamo fatto veramente un sipas me ndeshja jo më perfekte, por më e mahnitshmja në nivel teknik, taktik, është me Çekin në shtëpi. Non mi è piaciuto Isla Faroe a casa. Ndeshja që nuk më pëlqeu ishte ajo me ishujt Faroe në shtëpi. E po ashtu edhe pjesa e dytë në ndeshjen me Moldavin. Një natë përpara ndeshjes me Moldavin, unë me Dorivën dhe stafi po diskutonim. A është çdo gjë në rregull? Pasi ti nisesh nga këtu për në Moldavi, pas 8 muajsh punë dhe përpara se të futesh në fush, i thua djemve, është hera e parë që kemi mundësinë të luajmë një ndeshje për 90 minuta dhe të shkojmë në Europian. Është një ëndër. Unë jam i bindur që shumë futbollist hyn në fush me një lloj ankthi. Pjesa e parë e mirë, dhe pastaj ti futesh në pjesën e dytë dhe gjërat janë pashmangshme. Ne jemi njerëz dhe sado presion ti bësh, shko përpara, mos u shqetëso për mbajtjen e topit, shko sulmo, por kur mbeten edhe 25 minuta, në fund është shumë e vështirë. Në cilën ndeshje u bindët se Shqipëria do të shkonte në Europian? Il percorso molto chiaro per me. Dopo la sconfitta Polonia ho visto una squadra organizzata. Rrugtimi është shumë i qartë për mua. Pas humbjes me Polonin, pash një skuadër të organizuar. Në dhomat e zhveshjes kuptova kush ishte dakord të punonte dhe ishte një shenjë pozitive dhe jo një shenjë se kishim humbur. Më pas morëm 6 pikë me ishujt Faroe dhe Moldavin. E nëse do mpyesësh për vazhdimin, edhe pas 50 vjetësh do të them që ndeshja me Polonin në shtëpi ishte shumë domethënëse për gjithë. Gjatë këtij viti ju keni thirrur 37 futbollist. 28 prej tyre kanë luajtur. Cilët janë më të rëndësishmit për ju? Të gjithë. E prisja përgjigjen. Sono come figli. Sepse janë si fëmijët, ti duhet i flasësh, ti menaxhosh. 28 fëmijë? Nga ne menaxhimit po, por tani nuk mund të them. Ndoshta një ditë kur ta mbyll me futbollin. Okej. Okay. Hysaj e Berisha, ano il maggiore. Hysaj dhe Berisha kanë numrin më të lartë të ndeshjeve. Pse zgjodhët kapiten Gjimshitin? Perché avete scelto Gjimshiti come capitano? Perché lui è un calciatore molto tranquillo. E zgjodha Gjimshitin pasi është një lojtar shumë i qetë. Unë i kam parë ndeshjet e Shqipërisë dhe kuptova që ka nevojë për një njerëz të qetë në fushë si kapiten. Dhe Gjimshiti e transmeton këtë, pasi në momentet e vështira ka nevojë për një njerëz të qetë që të vazhdojmë përpara. Sei sereno, tranquillo, non facciamo casino e andiamo avanti. Come avete scoperto Asani? Si zbuluat Asanin, që nuk ishte grumbulluar asnjëherë në kombëtare nazionale. E la prima quando iniziamo a costruire la squadra.
Kur filluam të ndërtonim skuadrën, në kohë e kisha një 4-3-3 ose 4-2-3-1. Më pëlqente shumë të kisha një lojtar të krahut të djathtë që të jepte më shumë cilësi teknike dhe qetësi skuadrës. Gjatë punës, një ditë bukur më vjen një video e një futbolisti që kishte bërë një rrugëtim me Partizanin, por që tani luante në Kore. Ishte luftë për gjetur video të ndeshjeve në Kore, dhe pasi e pash thash, ky është një futbollist që të duhet. Dopo visto i mi è interessato tanto. Con due difensori esperti come Hysaj e Baliu. Me dy mbrojtës ekspertë si Hysaj dhe Baliu, ku e gjetët guximin ti besonit një 20 vjeçari si Mario Mitaj? E Mancino. E Mancino. E Mancino. No, io Doriva è un scherzo. Është i majt, është i majt. Dhe Doriva më thoshte duke bërë shaka, Silvio, ti je i majt dhe ty të pëlqen je i majt. Si Hysaj dhe Baliu janë futbollistë ekspert, 30 vjeçar. Të mësuar të luajnë me skuadrat forta, me kampionate shumë forta. Por kam parë që Mario me U21-shin ka bërë ndeshje të shkëlqyera edhe në qendër madje. Dhe thash, ky është një futbollist i rëndësishëm me cilësi shumë të mira teknike. E më tej parë se ishte një lojtar me shumë personalitet. I qet. Un nome molto importante che Një emër që ka munguar është shumë i rëndësishëm për ne. Armando Broja. Si ju, ashtu dhe Broja, keni theksuar se nuk ka probleme mes jush. A duhet jemi të qetë se nuk ka një të vërtet tjetër? Dhe a do të jetë në dispozicionin tuaj? Tranquillissimo. L'ha detto lui, ho visto su Instagram, bellissimo. Duhet të rini shumë të qetë. Kam parë dhe Instagramin e tij, ishte shumë e bukur ajo që kishte shkruar. Historia e Brojës është që ai duhet të rikuperoj plotësisht dhe ja kam thënë këtë. Ta shpjegoj. Ai luajti me Chelsea 12 minuta gjatë ndeshjes, më pas 10, bëri 60 minuta në ndeshjen tjetër e më pas 45 minuta. Por para se të vinte tek ne, bëri një kontroll. Duhet vinte të dielën tek ne. Nuk erdhi. Bëri një kontroll mjekësor tek Chelsea pasi nuk ishte mirë. Mbërriti tek ne të hënën. Bëri rikuperimin dhe të martën në mëngjes nuk ishte mirë. Bën një kontroll mjekësor edhe tek ne dhe mjekët thanë që ai nuk është në gjendje të luajë. I thash, më vjen keq për ty, por duhet të rikuperohesh. Në fakt ai vjen nga një dëmtim shumë vështirë, gati 10 muaj, që për një lojtar të fortë, të fuqishëm si ai, duhet të rikuperoj 100%. Unë jam absolutisht i bindur se do t'ja dal. Io sono assolutamente convinto che ce la farà. Questa nazionale ha bisogno Ka nevojë për emra të tjerë kjo kombëtare apo do qëndrojmë te një italist? Il bueno di una nazionale che la porta è sempre aperta. E mira e kombëtare është që dera mbetet gjithmonë e hapur. Nëse do të ketë lojtar të tjerë që bien në sy, ne jemi aty. Forte, si c'è qualcun calciatore che sì, ci ruba l'occhi, noi siamo lì. Passiamo un po' al sorteggio. Kalojmë pak të shorti, janë përcaktuar vazët, cili do të ishte kombinimi më i mirë? Kë do të doje të kishe kundërshtar dhe kë do doje të shmangje në Gjermani? Sì, è difficile. Essere con Ali è molto duro. Po, është e vështirë. Por e di, unë nuk dua të evitoj asnjë skuadër, pasi janë të gjitha të forta. Portugalia, Franca, Anglia. Duhet të shfrytëzojmë europianin. Unë dua që të luajmë mirë dhe të shkojmë deri në fund. Brazili nuk luan në Europian, por më pëlqen Gjermania. Do doja të bëja ndeshën hapse me Gjermaninë. Ndoshta edhe Portugalia do të më pëlqente. Pasi un jam brazilian. Forse Portugalo, non so. Forse Portugalo. Un brasiliano. Nuk e di, aty janë të gjithë të fortë. Na sono tutti forti. Okay. C'è un limite ai nostri sogni? A ka një kufi ëndra jon, ku mund të arrijmë në Europian? E come obiettivo certamente andare avanti del girone. Si objektiv, sigurisht që të ecim përpara në grup, që nuk do të jetë lehtë. Mendoj që si shtet, si federat, si futboll, është të shkojmë përpara që do të jetë shumë e bukur. Ne duhet të mësohemi të luajmë në Europian, pasi kjo është hera e dytë. Shqipëria duhet mësohet që të shkojë në botror, që nuk ka marrë pjesë asnjëherë. Duhet të punojmë vazhdimisht për objektivin e radhës, për të ecur gjithnjë përpara. E l'obiettivo là, ma molto avanti è quello. Il vostro contratto scade durante Kontrata juaj skadon Europian. Mos po rrezikojm shumë. A do ishit ju i gatshëm të rinovoni sërish? Non mi ha preoccupato veramente, Vilma, no. No, no. In absoluto. Në të vërtetë nuk më shqetëson fare kontrata. Absolutisht jo. Unë nuk kam shkuar kurrë në Europian. Për mua është një ëndër dhe mendoj vetëm për atë. Jeta dhe futbolli është çmenduri. Unë kam jetuar thuajse gjithçka në futboll dhe mendoj nesër është një ditë e re. Unë nuk e kisha menduar kurrë se një ditë do të isha trajneri i Shqipërisë. Kam bërë një zgjedhje të shkëlqyer me Shqipërinë. Më pëlqen të jetoj në Tiranë. Jam i lumtur këtu. Arrita një objektiv të mahnitshëm. Do të rinovoja lehtësisht. Jam shumë i lumtur. Sono contento qua.
Mister, come state vivendo? Mister, si può përjetoni këtë sukses në Tiranë? Bene, ancora non ho visto, forse ancora non ho capito tutto. Po e përjetoj mirë, edhe pse ende nuk kam kuptuar gjithçka, sepse ajo që kemi bërë të gjithë së bashku deri tani është një punë shumë e bukur. Mirënjohja e njerëzve është e jashtëzakonshme. Ta thash më përpara edhe ty se mes shqiptarëve dhe brazilianëve ka gjëra të ngjashme. Po, e ndjej që njerëzit janë të lumtur. Si ndjeni tani që ju premtua dhe pasaporta shqiptare? È una esperienza bellissima, poi diçka e bukur. Fryti një pune të përbashkët. Ne jemi një. Është e shkëlqyer puna e stafit, e federatës, e presidentit, e futbolistëve. Straordinario lavoro di staff della federazione, il presidente, il calciatore. Ndjeni shqiptar? Sì. Certo. Ok. Po, po. Po, po. Qual è stata la prima telefonata? Cila ishte telefonata e parë që bët pas ndeshjes me Moldavinë? Perché mi fa la partita la Moldavia? Pse më pyesni pikërisht për ndeshjen me Moldavinë? Sepse u kualifikuam. Po, e vërtet, ishte ndeshje shumë e vështirë. Dhe mbaroi aty, edhe për ju, edhe për gjithë shqiptarët, për gjithë ne. Nuk telefonova njëri, por mesazhi i parë ishte me djalin tim, që është i çmendur për futboll. Dhe një ditë përpara më thoshte: "Jepi babi, do të shkojmë për të fituar. Ne jemi më të fortë se ata." Carica, vai papà, andiamo a vincere. Ok. Cosa vi hanno detto? Çfarë ju tha bashkëshortja dhe fëmijët? Di tutto buono, senso ci siamo, abbiamo fatto. Ja dolëm. Edhe ata ishin të shqetësuar, të emocionuar. Ne jemi shumë të lidhur, edhe pse gruaja ime jeton në Portugali, djali në Amerikë dhe vajza në Madrid. Kur unë filloj një punë të re, ata janë me mua, më motivojnë, më japin forcë. Loro tutti sono indietro a caricarmi, poi è bello, bello. Çfarë ju pëlqen më shumë nga Tirana? Mangiare. Peshi crudo dopo, ma io mangio bene. Më pëlqen të ushqehem, të ha peshk, pesh crudo, është i hatashëm. Cosa fate la sera? Çfarë bëni në mbrëmje? Shihni televizor, filma, ndeshje, lexoni? Guardo partita. Në mbrëmje pas darkës un shoh ndeshje Champions League, Europa League, Conference League, Premier League, futboll. Calcio. Jeni superstizioz? No. No? Jo. Ok. Cosa ne pensate del sistema VAR? Çfarë mendoni për VAR-in? Shumë polemika kohët e fundit në të gjithë botën. Io penso che il VAR è arrivato una tecnologia molto buona. VAR-i si teknologji është shumë e mirë. Kur flasim për pozicion në jashtë loje, bëhet fjalë për 2-3 cm dhe e kuptojmë, është apo jo? Është e qartë. Por kur bëhet fjalë për penalti, aty kemi një problem me VAR-in. Sepse me slow motion, me lëvizje të ngadalësuar, shohin futbollistit që duket sigur vë dorën tek topi, dhe tjetri thot, shiko, e preku me dorë, duket qartë. Por jo, nuk vë dorën, është një slow motion. Jepen shumë penalti që për mua nuk janë penalti. Është interpretimi i arbitrit, nuk është vari. Pra, duhet ishte pak më mirë. Për me, la interpretacion dhe l'arbitro, që non è il VAR, ma doveva esserci un po' meglio. Avete qualche A keni ndonjë falënderim të veçantë? A jeni mirënjohës ndaj dikujt në jetën tuaj? Sempre. Gjithmonë jam mirënjohës, gjithmonë. Por në mënyrë të veçantë jam ndaj babait tim, ndaj gruas, fëmijëve. Më pas ka edhe lidhje shumë speciale me futbollistët. Unë besoj tek këto marrëdhënie. Për shembull, në këtë moment jam mirënjohës për futbollistët sepse ata më kanë kuptuar idetë, konceptin. Më kanë thënë: "Mister, mos u shqetëso. Ne do të shkojmë të vdesim në fushë, të japim shpirtin, do të luajmë me zemër." Edhe unë kështu kam qenë si futbollist. I loro subito hanno preso questa idea. Faleminderit Mister, e in bocca al lupo, ose po ja them shqip tani, paçi fat. Shu faleminderit. Papshim.